Kam qenë 6 muajsh në shtazan, më ka kapur nga flokët, më mbete zvarrë në kuzhinë. Kjo ka qenë hera e parë, pse kam bërë gjithë me perime. Nuk hante perime, e donte vetëm mish, nxirrte thikën, donte me të më vriste, shikonte gocat gjithë këtë. Ka qenë gjithmonë në mes goca, futesh i thoshte: "Babi, mos e vrit mamin, babi, mos e ther mamin." Mami me babin atë moment nuk më mbështetën. Kur morën vesh që unë ika, po. Që unë e vendosa që do ta lija. Kur vija unë aty te shtëpia ku jetonim, ai më detyronte, donte të kryente marrëdhënie. Përshëndetje miq dhe mirë se erdhët në këtë video, jeni live me Odetën. Ditën e sotme me live-in tim ne do shkojmë në Greqi, do të lidhemi me Entelën, një 38 vjeçare që është nëna e dy fëmijëve. Entela është një grua e dhunuar prej 19 vitesh, ka duruar dhunën barbare nga bashkëshorti i saj, gjithë me shpresën se ai do ndryshonte dhe ardhja në jetë e fëmijëve do ta bënte një baba të mirë, por kjo nuk ndodhi kurrë derisa ata shkuan në divorc. Por problemet vazhduan edhe pas divorcit, kështu që unë do hap dritaren, do e ftoj më njëherë të 38 vjeçare për ta dëgjuar historinë e saj. Entela, përshëndetje nga Tirana. Përshëndetje nga Greqia. Në radhë të parë unë uroj që ti jesh mirë. Faleminderit, gjithashtu dhe juve. Por me ato pak mesazhe që kam lexuar, e kuptoj që nuk je mirë. Nuk jam mirë dhe nuk kam patur një problem një çik shëndetësor këtë kohët e fundit, jam operuar para, nuk kam mbushur një muaj dhe jam një çik akoma. Oh, të shkuara, nga se je operuar? Unë të them të vërtetën nuk e di mirë, nuk e di mirë si quhet shqip. Ka të bëjë me zorrën e trashë që lidhet me stomakun. Oh, të shkuara, të shkuara dhe uroj t'ja kesh kaluar. Faleminderit. E dashur, problemi jot përveç kjo shëndetësore që më tregove tani, që të uroj jetë dhe shëndet, problemi jot tjetër madhor është ish partneri. Po. Çfarë ka ndodhur konkretisht? Unë atë kam 20, kisha 20 vjet martesë, kemi në 2022 që jemi ndarë, kemi patur gjithmonë probleme të dy me njëri tjetrin, gjithmonë sherr, gjithmonë shkaku vinte pija nga ky person. Dhe arritëm në 2021-shin u ndam, divorcuam. Ishit bërë prindër? Po, kemi dy fëmijë, kemi gocën 18, më fal, 20 vjeçe, kemi dhe çunin 5 vjeç. E dashur, sa vjeç je ti? 38. Oh, po sa vjeç e ke për vajzën ti? 17 e gjysë. E nisim këtu historinë? Si e njohur me babain e dy fëmijëve të tu, se 17 vjeç ke qenë nën mosh ende. Po, kam qenë, kemi ardhur këtu në Greqinë në 2003-shin, dhe jeton me babin tim, ky njifësh prej shumë shumë vitesh dhe jeton këtu ku jetonim në fshat, më fal njerëz se ndoshta mund ngatrohem pak me gjuhën. Atje u njohëm. U njohëm bashk, pranova të them të vërtetën, në moshën 16 vjeçe, iku një farë kohë, ky jetonte larg në vendi ku jetonim ne me babin tim, dhe kur u kthye, fillon të bashkëjetonim bashkë. Pra, ka qenë një histori dashurie që e ke njohur vetë, le të themi. Pak a shumë, pak a shumë. Por ai sa vjeç ishte? Ai ishte 7 vjet më i madh nga mua. A, keni 7 vite diferencë. Nise bashkëjetesën që kur ishe 17 vjeç. Po. Por babai juaj si e priti, familja juaj? Babi im është nuk e pati, domethënë, problem, se gjithmonë ka qenë çdo gjë ne ka lënë në dorë ne, të zgjidhim ne, të vendosim ne për çdo gjë në jetën tonë. Pra, e more miratimin e familjes. Po. Si ishte kjo bashkëjetesë? Se besoj dhe ti e vogël, shumë gjëra. Ishte muajt e para kanë qenë mirë, mirë. Pastaj mas 6 muaj që unë fillova, unë ngela shtazane, filluan ofendimet, goditjet. Kam qenë në 6 muaj shtazane, më ka kapur nga flokët, më mbete zvarrë në kuzhinë. Kam qenë probleme të kështu. Por pse nisën këto konflikte që 6 muaj pas bashkëjetesës? E fillimi ka qenë hera e parë që ka qenë, ka qenë pse unë i kam bërë një gjellë, imagjino në moshën 16 vjeçe, domethënë pse i kam bërë një gjellë me perime. Nuk hante perime, e donte vetëm mish, nuk më nuk është se mua më kishte thënë që të them të vërtetën. Thjesht kjo ka qenë hera e parë, pse i kam bërë një gjellë me perime. Por ai ishte nga Shqipëria, nga cila zonë e Shqipërisë? Në Elbasan. Ti familjen e tij e kishe njohur në atë kohë? Po, jo, jo, jo. Jo. Por kur ai të dhunoi për herë të parë dhe ti ke qenë shtatzënë dhe më vjen shumë keq, është shumë e rëndë kjo, pse ti i gatove një gjellë dhe ai nuk e pëlqeu, të goditi, nuk e kuptoj këta burrat shqiptarë. Fatkeqësisht ka të tillë plot në vendin tonë. Ë, po. a kërkove ndihmën e, e babait, nënës tënde? E, pse në të vërtetën kam mbajtur, kam se jetonim bashkë shumë afër aty ku jetonim këtu në Greqi, kam mbajtur i kam thënë babit dhe mamit, babi më ka thënë që babi ka, ka, më ka thënë që vendos vet si ta shikosh kush të jetë më e mira për ty. Kurse mami më është çika jo, domethënë me mentalitetin pse të na marrin mbaj në gojë, pse të ndahesh ti tani, po pret një fëmijë. Dhe thash hajt do t'ja fal. Por në momentin që ti vendose t'ja falje dhunën për herë të parë, besoj që nuk e more guximin të shkoje në polici ta denoncoje. Jo, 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 as më kishte kaluar ndër mend fare atëherë. Gab, gabimi i çdo femre shqiptare që pranon dhunën dhe mundohet ta mbylli gojën dhe të heshti. Por në momentin që ti e fale, ë ai të kërkoi falje? Jo, jo, asnjëherë, asnjëherë. Por kur u ktheve si vazhdoi jetesa pas asaj dhune që ndodhi? E, të them të vërtetën kam qenë gjithmonë me probleme. Gjithmonë me probleme, sidomos kur pinte ishte shumë shumë i keq. Gjithmonë. Thosha se ta linda gocën, thosha se do ndryshojnë gjërat. Ndërruam vend, vajtëm në një vend tjetër këtu ku ishim në Greqi, aty filluan gjërat më keq, nxirrte thikën, donte me të më vriste, shikonte gocat gjithë këtë si i thonë, ka qenë gjithmonë në mes goca, futesh i thoshte babi mos e vrit mamin, babi mos e ther mamin. E dashur, po ti pse qëndroje me atë? Kur gjërat shkuan deri në këtë pikë që ai Më vinte gjynah, se thosha, dhe gjynah, po dhe thosha pse të më, e, si, pse të më mbajnë njerëzit në gojë, pse të rritet goca pa, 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 isha me këtë ide. Të vinte gjynah për dhunuesin, ai që po të dhunonte, po të shkatërronte jetën. Më vinte gjynah, se nuk doja të arrisja deri këtu ku arrita sot. Por ai të... Nuk doja thosha ma të ndryshon, se kur ishte i pirë bënte të gjitha këto, kur ishte normal që s'pinte, ishin gjërat pak më mirë. Ai pinte vetëm alkool apo ishte edhe përdorues? Vetëm alkool, vetëm alkool. Vetëm alkool. Po. Por gjatë kohës që solle në jetë vajzën, a e njofe familjen e tij më vonë? Goca, prindërit e tij unë i kam njohur kur kam qenë kur ka qenë goca 9 muajshe. Probleme që kishe... Kam lindur gocën, kam ardhur në Shqipëri. Por probleme që ti kishe me partnerin tënd në atë kohë, i shprehve këto shqetësime tek nëna dhe babai i tij? Jo. Jo, te ata jo, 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 me ata jo, asnjëherë. Ish, i, e, kanë qenë domethënë fillim kur kam ardhur atje unë kur vinin njerëz bënin shumë njerëz, domethënë bëj shumë njeri i mirë. Bëj si të them që ky dhe s'ka tjetër, kur ngelshim vetëm shfaqin këto. Dhe kur kam, kemi qenë një herë në Shqipëri, atëherë ne kemi krijuar, domethënë po ndërtonim shtëpitë atje te ne dhe më ka goditur në mes të ustallarëve, në mes të prindërve, kanë qenë prindërit atje prezencë. Pse se doja të ikja me motrën e tija në pazar. Dhe si reaguan prindërit e tij kur panë që djali i tyre dhunonte nusen? E kuptuan, më erdhën më morën mua me të mirë, i bërtitën atij, ndrysho, bëj. Mas po, u qetësua e një javë, erdhëm këtej pastaj në Greqi. E dashur Entela, ti e ke dashur që ke qëndruar me atë dhe ke E ke, jo, të them të vërtetën, jo se e kam dashur. Thjesht ajo që doja të largojsha të prisha familjen, nuk jo. Por ta mendosh familja juaj ishte prishur. Ti s'po jetoje. Ishte prishur. Thosha se do gjynah, do ndryshoj, do bëj. Por ai të donte ty? Me sa kuptoj, nuk e di të them vërtetën, nuk e di. Nuk e di, nuk ma shprehu kjo asnjëherë. Nuk e di. Ju edhe një herë më fal që të pyes, bashkë qëndruat sa vite martesë? 19. 19 vite dhe të mendosh Entel që 6 muaj pas bashkëjetesës dhe deri sa shkuan 19 vite, ai vetëm të ka dhunuar? Po, shumë herë, shumë herë, domethënë këto me çështjen e thikës, më ka zbritur në mes rrugës, në mes qytetit, më rrifte për një paketë cigare. Është Dhe kujto kam tani dhe më dredh ka trupi gjithë. Më fal që të lëndoj me pyetjet e mia që të bëj, por ai arriti të nxirrte thikën. Çfarë ndodhi atë ditë? E që nxori thikën, ka qenë vit i ri, edhe kishte ardhur një kushëri i ri, një çuni xhajës tim dhe kur thash unë kur pi ky te i kalon dhe thot shumë gjëra që s'janë për të thënë, thot shumë të tepëruara dhe kur unë po ja bëja me shenjë shumë e që pusho, pusho se ky që xhajin, çuni xhajës tim kishte ardhur për mik, dhe kur ik unë i thash, me çfarë të drejte ti gjykon jetën e atij? Pse i thash unë kështu, filloi po më ofendonte, në atë moment reagova dhe unë, se nuk mund të lejon dikë të më kapi njerëzit e mi në gojë apo prindërit e mi. Reagova dhe unë, në atë moment kam vajtur kam marrë gocën në krah, ka qenë goca 4-5 vjeçe mos gaboj. Edhe në atë moment si unë kam marrë gocën, vetëm ma kap bishti syri që ky po vinte me thikën. Edhe unë për të shpëtuar moment, thash unë nga që kam qenë gocën në dorë, thash mos i ndodhë gocën diçka, jam munduar dhe kam dalë direkt te balkoni në atje në shtëpia. Dhe në atë moment dëgjova vetëm zërin, mu herë në sy, dhe vetëm se dëgjova fjalët e gocës i thoshte, o babi, lere mamin, mos i bëj mamit keq, mos e ther mamin me thikë. Ka dalë një komshia jonë të përpara, në atë moment u ndez drita që doli kjo, ky u fut brenda. Në atë moment kam marrë prindërit e mi në telefon dhe i kam thënë babit që unë dua të ndahem nga ky person. Bëj si të duash, ka thënë babi. Jam larguar një javë te shtëpia prindërve të mi. Filloi ato lutjet, ato e, do ndryshoj, do bëj, thash hajde ja bëj këtë mundësi. Që gabove. Po. Por më habit që nëna dhe babai e dinin që ti dhunoheshe, morën vesh ai mori thikën që fal Zotit nuk ka ndodhur diçka e keqe. Si të thoshin bëj si të duash, ata duhet të merrnin urgjentisht të ndanin nga ai njeri. Babi im gjithmonë mundohesh, domethënë thoshte që si ta kesh ti më mirë, do ta lësh lere. E dashur Entela, e kuptoj që prindit të thoshin bëj si të duash, por prindit e tu folën ndonjëherë me partnerin tuaj? Po, shumë herë babi im i thoshte që ndrysho, bëj, se do arrisësh në ndarje, do ta marrim gocën, do ta bëjmë gocën. I jepte ato premtimet e tij, mas 3-4 ditësh e shumta ndryshonte, fillonte pinte, gjithmonë pinte fshehurazi meje, e hidhte verën, se më shumë pinte verë, e hidhte në shishe amite, në ato kutitë amitës, që mos ta kuptonim që ishte verë, e dinim se pinte amit, amit po, edhe Deri në një moment, në që unë s'jam shumë, domethënë nuk e konsumoj këto pijet, thash dale ta provoj një herë pi unë amit, siç ishte, dhe në atë moment sa e kam hapur kapakun e kam kryer, kështu e kam kuptuar që ka qenë vera. E tmerrshme. Që pinte që mos ta kuptonim ne, po. Deri në këtë pikë ka arritur që fshente verën në amit po, që ti po. mos ta kuptoje. Por alkooli në një farë mënyrë shkatërroi atë, shkatërroi ty dhe gjithë familjen. Po. E dashur Entela, por kur vajza u rrit, që u bë e madhe dhe e shikonte çdo ditë dhunën në familje dhe kjo është një traumë shumë e madhe që u keni dhënë fëmijëve. Po. E, goca ime gjithmonë thoshte në një moshë që ka filluar, domethënë dhe kuptonte gjërat, thoshte që mami edhe atë ditë mua që ndahuni, e mira e së mirës është të ndaheni. Kur e shikoni që nuk shkoni me njëri tjetrin, E mira e së mirës është të ndahemi dhe në një farë kohe pastaj kam dashur shumë herë i kam kërkuar që të ndahemi dhe më ka thënë që po do të ndahemi të rrimë në një shtëpi, thjesht mos ta marrin vesh njerëzit që ne jemi ndarë. Por pse akoma ju kishit turp se çfarë do thoshin njerëzit? Është akoma i mentalitetit, domethënë që mos flisin njerëzit për të keq. Që pse u nda, pse u bë. Edhe ti këtë gjë e përjetoje, s'doje që njerëzit ta merrnin vesh? Në fillim po, pastaj këto e, në fillim, domethënë kur ka qenë goca deri në moshën 6-7 vjeçe, pastaj e, kisha e kërkoja shpesh herë ndarjen. E kërkoja shpesh herë. S'jam as e para as e fundit, gjithë, domethënë nuk ka ndodhur shumë që të ndahen. Si ka lidhje martesa dashuri, ka edhe ndarje divorce dhe unë e them shpeshherë shyqyr që ka divorce, që njerëzit të shikojnë rehatinë e tyre kur dy njerëz nuk përputhen dhe nuk shkojnë. Por ajo që mua më bën përshtypje e dashur Entel, ti kërkoje ndarjen, por asnjëherë nuk more guximin të merrje vajzën dhe të ikje. Jo. Jo, nuk e mora guximin. Thashë, kishte, më kishte ngel ajo, më vinte gjynah, nuk doja, nuk e di, nuk doja ta lija, nuk doja ta shkatërroja, nuk e di, nuk e di mendimet e mia në atë kohë, nuk e di. Tani them se s'e kam bërë më para. Por ti nuk kishe frikë nga ai njeri? Ai kur vinte i dehur, besoj ti kishe frikë? Kisha, kisha, po gjithmonë ishte ajo meja goca në mes dhe thosha, fute gocën mes krevatit ose kur vinte ai mundohesha gjithmonë largohesha nga dhoma ku jet, kur rrinim te salloni, vija te dhoma e gjumit. E gjitha domethënë gjithmonë isha larg atij ose kur e shikoja që fillonte se gjithmonë kur pinte fillonte gënjente, e, krijonte historitë e veta. Thosha me veten time lere se ky tani filloi çohu Entel dhe ik te dhoma tjetër dhe ikja gjithmonë ose gjeja mënyrën dhe ikja thosha do iki në punë dhe ikja në një shoqja ime derisa të qetësohesh ai ose i kalonte çik ajo pija. Por me vajzën si sillej, si e kishte raportin me vajzën e vet në atë kohë? Jo, me gocën mirë, mirë, shumë mirë me gocën. Me fëmijët nuk ka patur, domethënë, I ka dashur. Fëmijëve nuk ka patur probleme që E qartë, i ka dashur, se është baba i tyre. E dashur Entela, pas shumë vitesh ti solle në jetë dhe djalin, se ka një diferencë të madhe vajza me djalin. Erdhi me dëshirën tuaj, fëmija i dytë? Jo, jo. Jo, jo me dëshirë, thjesht e munduam atë gocën të bënim të dytë, nuk na ndodhi dhe e lamë të lirë. Kur Kur marr vesh mas kaq vitesh që ngela shtatzënë, domethënë. E pra, Sepse e kishim në program. E qartë, pra deri në këtë moment që ti solle në jetë djalin, ti nuk e kishe mendje të ndaheshe nga ai njeri, edhe pse nuk ishe e lumtur. Dhe them të vërtetën, e, e, i thosha shpesh që hajde ndahemi këto, po e, unë punoja dy turne dhe isha gjithmonë e ikur nga shtëpia. Lodheshe, sakrifikoje. Lodhesha se kthehesha në orën 2 të natës në shtëpi dhe kur vija në shtëpi, Kishte raste që e gjeja në gjumë, kishte raste që më thoshte, ha tani vajte, u kënaqe. Por pse dhe të akuzonte për gjëra të tilla? Po. Po. Por mos ka patur ndonjë problem të shëndetit mendor se një burrë që sillet kështu me nënën e fëmijëve, me gruan, ndoshta ka pasur ndonjë problem. Nuk e di, unë nuk e kuptova. Nuk, mos të gënjej, mos të Nuk e di. Çfarë ndodhi? Domethënë si ndodhi divorci? Si e more ti guximin që të ndaheshe përfundimisht nga ai? E ka ndodhur në kemi unë punoja pun, flete një e moshuar me gjithë fëmijën, me gjithë voglin, për një për një farë kohe, për dy muaj sa të ndihmoja këtë zonjë që njihja këtu. Dhe na hyn dikush na vjedh shtëpinë. Shtëpinë tuaj? E, po, këtu në Greqi, na vjedhin shtëpinë, na vjedhin çfarë kishim, domethënë florin, këto që kishim gjërat tona, dhe ca lekë që kishim aty. Po. Unë jam kthyer në orën 2 të 12 të drekës në shtëpi dhe kam gjetur e, që, e, dritën e dhomës ndezur dhe kam marrë telefonin, kam thënë që ka hyrë dikush në shtëpi, se po shoh dritaren dhe dritën ndezur. Jo, thot person. Ish burri. E, dhe në të vjen goca në mbasdite dhe shikon se ajo mbante gjithmonë këtu florin mbi komodinën e vet, thot mami ku është kry, e, shqiponja që ti imja? Ja më nuk e di. Dhe më hyri ajo, ai meraku që kështu të po kontrolloj gjithë shtëpinë dhe pashë mungonin këto që na kishin vjedhur. Dhe ky më akuzoi mua se kam vjedhur unë. Kur unë, unë vajta në polici bëra denoncimin. Kur unë vajta denoncova personat që mora vesh kush ishin, ky akoma më akuzonte mua se personi që kish vjedhur shtëpinë ish ishte një njeriu këtija. Oh, pra, ju arritët të zbuloni që një një familjar i ish burrit kishte hyrë në shtëpinë tuaj dhe kishte vjedhur po. këto gjëra me vlerë që ju kishit. Po. Si po. si e zbuluat? E, aty ku jetojnim neve, ishte, janë këto zyrat e mëdhaja të shtetit që bëjnë letrat, që bëjnë këto dhe aty unë i njihja të gjitha këto gocat dhe kam kërkuar nga njëra aty përpara i kam thënë që e, di, ke, ka, ke parë dikë sot të ketë kaluar këtu po, thotë ajo, na hap kamerat, më kjo shohun që ishte ky personi dhe i them, ish burrit tim që është ky. E, do vem të denoncojmë, ky thoshte, kur në moment që mori vesh që ishte personi që flasim, e, u tërhoq. Pra ti e pe nëpërmjet kamerave që ai kishte hyrë në shtëpinë tënde. Po, e pa, e të gjithë e dim, domethënë me gocës time, se goca ime punonte te kjo, kjo zonja që them unë i tha që është ky person. E ishim sigurt 100% që ishte ky personi. Edhe pse unë vajta në të denoncoja, e, e bëra denoncimin, bëra të gjitha. Nuk e di tani si u, u bë shumë historia e madhe, filluan dhe dërgonin mesazh në njerëzit e mi me Facebook falso, e kërcënonin domethënë që do më vrisnin, do më bënin, andej këtej, merrnin dhe këtë në telefon i thoshin që do të vrasim, do të bëjmë. Dhe unë vendosa për një farë kohe të iki te njerëzit e mi, i them gocës, do të vish, ishte shko, ka qenë shkolla, ka thënë mami do rri me babin, do bëj shkollën, kur të ashtu ktheu, po okej në rregull. Por, përpara se të më kalosh në këtë pjesë që vajte tek prindit e tu, ai të akuzoi se i kishe vjedhur ti gjërat në shtëpi, po kur ai e pa që ishte kushëriri i tij, si reagoi? No, e, thje, i tha, e mori, i tha, e thotë ai jo, s'është e sigurt, se s'jam unë, domethënë këto, ato të vetat, se vetë ky nuk e pa me kamerë, ai burri im, unë dhe goca e kemi parë. Po thjesht e tham që është, është, dhe e dinte ai që se ai atë punë bënte, ma, vetëm e vjedhte bënte. Edhe i them unë që do ta denoncoj, më thotë mua, në atë moment u tërhoq, tha jo nuk do ta bësh denoncimin, pse unë këmbëngula se do të bëja denoncimin, filluan sherret më të mëdha në shtëpi. Filluan sherret më të mëdha dhe vendosa të ikja një, në njerëzit e mi. Ika një farë me ja 2-3 ditë prindërit e mi dhe aty unë nga që unë jetoja gjithmonë atje, kam kërkuar një në një greke, në një shoqja ime punë dhe më ka dhënë punë, jetoja rri aty me atë plak, me një plak të moshuar, me gjithë çunin. Dhe aty ky më thoshte mua që do të denoncoj në polici se më ke vjedhur çunin. Pra gjërat Nuk shikonte. Gjërat tek ju filluan të përkeqësoheshin më shumë në këtë kohë. Po, po. Po. Pastaj u ktheva, thash, vendosi ato, hajde bëj çfarë të duash, filluan pastaj po në llafe, domethënë shumë mesazhe e kërcënuese ndaj meje, o që fëmijët s'janë të atij, domethënë vinin të mesazhet te njerëzit e mi, te njerëzit e atij, u bë shumë shumë e madhe. Dhe vendosa unë me ca mesazhe që kisha në dorë të vija denan, bëja përsëri denoncimin në polici. E bëj denoncimin, unë dhe i them, ti ke të rri në shtëpi, them në Shqipëri, ja 2-3 ditë të qetësohemi, hajde dhe ju ka qenë Pashk. Okej, okej. Vete në poli, vete në Shqipëri, mentalitetit në Shqipëri me njerëzit e ti kam shkuar jashtë mase, kam shumë respekt për ata, nuk pata asnjëherë një ngatërresë me ata. E, ishte që pse unë të di, me janë, që unë edhe të ikja në qytet, të bëja punë që unë do kisha dëshirë. Isha mësuar domethënë në Greqi që nuk me nuk do i thosha vjerrës që unë do iki në Elbasan, të marr diçka. E qartë. E, po që një, po, flisja me ish burrin, thosha do iki, do dhe nuk ashtu. Pse ikën nusja, pse bën vetëm, pse s'na merr, pse s'na bën. Dhe e marrin telefon këtë, e marr dhe unë telefon atij dhe unë dua të ndahem. Vjen në Shqipëri atë natë nate, u pi, vemi në, vemi në shtëpi, unë me gocën me docën të flinim dhe me Xhonin në dhomë tjetër, ky të flinte në dhomë tjetër, që të qetësohesh dhe dilte pija. Në mëngjes, nga që unë do ikja, kisha kërkuar ndarjen, e i them gocës, hajde t'i bëja qefin, hajde të rregullojmë, vemi te parukierja të rregullohemi, të bëhemi, atje ky ka më ka marrë zvarr, më ka goditur, e në mes të gocës, a gocës i hoqi gjithë thori gishtit, gjithë thori u shkul, dhe në atë moment që unë kam parë gjakun, thjesht me të them të vërtetën dhe unë kam reaguar dhe kam goditur dhe kam marrë policinë atë moment në telefon. Erdhi policia, pastaj çdo gjë mori rrugën e vet. Ai përfundoi pas hekurave apo thjesht u shoqërua? Jo, nuk e, jo, thje, ja fala, nuk e doja që të bënte, domethënë që të futesh fare as në burg as në gjë. Në atë moment më ka premtuar dhe më ka thënë nëse policisë që unë do të lë të qetë, merr merr fëmijët, jo merr fëmijët, se çuni donte të më mbante me më ka thënë do të lë të qetë, vazhdo dhe bëj çfarë të duash, vetëm mos më fut në burg, mos më dini letrat. Për këtu në Greqi ku jetonte. Okej, okej. Në atë moment pastaj vjenin ata policat aty dhe me pak detyrim më detyronte që unë t'i lija çunin atija. Po djali sa vjeç ishte? Sa vjeç ishte djali? Çuni sa kishte mbushur një vjeç. Ai kishte nevojë për ty. Si po, mund? Me det, me detyronin që unë që të dilja unë e keqe që ta që kjo e la fëmijën. Dhe i kam thënë që fëmijën e vogël, po deshi dhe goca, goca ishte një, pastaj në një moshë që mund të vendoste vetë si të donte, çunin nuk do ta ndaj, thashë do ta marr me vete. Edhe më kanë thënë meqë do ta marrësh me vete, leri deri të dielën, ka qenë e premte, leri të dielën me te babai, edhe të hënën në mëngjes ta sjellin çunin. E kam lënë që mos ndihesh dhe ai keq, pa me atë timen unë, e lash ma solli të hënën. E, pastaj që të hënën filluan ato e, ofendimet, e, më shante në telefon, më kërcënonte. Uh, kam, unë kam jetuar pastaj kam dhe një, një farë kohe në mbështetjen e grave, se s'po e them dot. Po, po, tek shoqata e grave të dhunuara. Ku, në qytetin e Elbasanit? Kë 3-4 muaj, E, pastaj kam ardhur këtu në Greqi për të marrë ca letra, ai ka dashur përsëri me zor që të bashkohesh me mua. Po unë kisha vendosur që nuk do bashkohesha me atë. Entela, ti ke qëndruar te shoqata e grave të dhunuara në Elbasan 3-4 muaj. Po. Ke qëndruar me djalin dhe me vajzën apo vajza qëndroi me jo, baba? Jo, vetëm me djalin, se goca ishte në shkollë dhe goca u kthye me atë, me babin e vet. Por pse vendose të vije te kjo shoqatë dhe nuk u nise në Greqi të vije te nëna dhe babai jot? Se ba, me mami me babin atë moment, nga gjithë ato mesazhe që kishin ardhur, e gjithë ato kërcënime nuk vendosën që jo nuk vendosën, nuk më mbështetën. Ah. Kur morën vesh që unë ika, po. Që unë e vendosa që do ta lija. Por sot i ke të mira raportet me nënën dhe babain? Po, po, gjithmonë i kam patur të mira, vetëm atë atë periudhë nuk kanë dashur që më mbajnë pak distancë, që pse unë e vendosa këtë, pse e bëra unë këtë. Por njerëzit e burrit, ish vjehrra, ish vjehrri, të erdhën të takuan më pas? Jo, jo, u pren, u pren kontaktet që atë ditë që unë kam ikur. E thjesht atë ditë që unë mbaj mend që po prisnin të vinte policia, vjehrra ime thoshte që unë do denoncoj në polici që ti i rreh fëmijët, që ti i keqtrajton fëmijët. E nëse ti lë, nëse ti fut çunin tonë brenda, me, me, me pak më kërcënonte. Por pasi dole nga qendra e grave të dhunuara, ti u nise drejt Greqisë me djalin e vogël. Ku shkove? Po. Kam ardhur këtu, ku, ku, ku jetonim, po në qytet, e, kam flejtur dy net në makinë, e, derisa gjeta një shtëpi me qera. Dy net ke fletur në makinë me djalin? Po, po. Derisa gjeta një shtëpi me qera, kam fletur në mbërdhe atë natë ku kam gjetur këtë shtëpinë me qera, se s'kishte as plaçka as një gjë. E, të nesërmen pak a shumë u mundova me ato të mia, që kisha diçka në anë që, që kisha mbledhur, fillova po rregulloja shtëpinë. Por me vajzën kishe kontakte gjatë kësaj kohe? Po, po, me gocën. Po, po, gjithmonë, me gocën kam patur gjithmonë kontakte. Po, vinte më takonte këtu, se kur vija unë atij te shtëpia ku jetonim, uh, ai de, më detyronte uh, donte të kryente marrëdhënie, donte të bashkoheshim, si ta shpjegoj. Vinte, domethënë unë vija për të marrë rrobat e mia, ai vinte i pirë dhe më detyronte. Sa thashë unë s'vete më atje. Por për djalin vinte tek ty, e takonte djalin e vet? E, e kërkonte në telefon, e kërkonte në telefon, në flisnin, pastaj që kur ai krijoi familje, ka këtu e dy vjet, ëm nuk interesohet fare, thotë që nuk është fëmija im, që është jemi dikë tjetër, lloj lloj historish të tjera. Ka hapur gjyq në Shqipëri për fëmijën, ja kanë rrëzuar dy herë. Por ju e bë divorcin, keni qenë të martuar me letra? Po po, e bëm divorcin, e divorci ka dalë në 2022-shi. Po, por gjykata çfarë vendosi për djalin? Vendosi që ta mbajë ti kujdestarinë. Po, po. Kurse vajza kishte mbushur moshën. E, nuk e kishte mbushur akoma, po nuk goca ime në momentin e u ndan, ka qenë e, Pastaj mbas një pak kohe vendosi dhe jetonte me shoqet e veta këtu nga që bënte shkollën, morën një shtëpi me qera të dy tre goca dhe rrinin bashkë. Po ishte këtu afër ku jetoj unë. Domethënë çdo ditë takoheshim. Por Po nuk e pyet goca më nëse do të rrinte me mua apo donte të rrinte me të jatin, siç më thanë mua aty në gjykatë. Nuk u pyet. Por ju kur u ndat, vajza qëndroi me babain disa kohë, pastaj shkoi me shoqet. Sot po, po sot vajza një gjashtëmujorësh mos të gaboj. Aty. Por sot vajza vazhdon të jetojë e vetme, është e rritur, besoj. Goca po, ka krijuar bashkëjeton me një çun, tani po presin të bëjnë dhe gjyshin. Oh, do e po 38 vjeç do bëhesh gjyshe? Më vjen mirë, si do që të jetë. Por unë jam e sigurt që goca i ka kontaktet e mira dhe me babain edhe me ty. Po. Edhe me vllajin sigurisht. Po, Le kokën vëllajn. Ai djali sa vjeç vajti, ka vajtur 6 apo 5? 5 vjeç. E kërkon babain e vet? Jo. Jo se nuk i mban mend fare, thjesht e thro, e thët kur dëgjon emrin e tij, thotë për gocën, domethënë që pse ajo ka tjetër babë. Oh. Ti nuk ja ke shpjeguar, apo është shumë i vogël? Nuk kupton, nuk sa do të është unë, me sa më kanë thënë këtu se kam e kam kaluar në psikologu, edhe psikologu që është për fëmijët, më kanë thënë që ka ngelur pak, domethënë nuk flet siç duhet, po Po vazhdojmë, domethënë këto seancat në pedopsikolog, me logoped, me logoped. Po. Që të, se ka probleme me të folurën. E dashur po. Entela, por me familjen, si të themi u afrove? Sepse unë e, e kuptova, ti më the qëndrova dy netë në makinë, ti s'ke vajtur enkas te nëna dhe babai, se ata në... Jo, prindët e mi jetojnë shumë larg nga këtu ku jetoj unë. Jetojnë 8 orë larg. Ah, e kuptova. Po. Jetojnë 8 orë larg dhe unë nuk doja që të largohesha nga goca, thash do marr shtëpi këtu ku, domethënë afër gocës, do mundohem atë timen, e, që të jem gjithmonë afër asaj. Dhe vendosa që do vij, e, do rri 2-3 net në makinë derisa të gjej shtëpi, që mos të largohesha nga goca. Por prindit e mësuan që ti kishe ardhur në Shqipëri, besoj erdhën ata të takuan apo shkove ti? Jo, jo, kam vajtur, kam vajtur unë. Se njerëz, prindët e mi janë të dy me probleme, domethënë mami im uh, ecën me me shkop, me pi, si i thonë në shqip. Nuk e ka patur një problem, ka bërë një operim dhe nuk nuk doli siç duhej operimi dhe nuk ecën, ka probleme me ecjen. Kurse babi ka patur të shën me zemrën, ka bërë kështu domethënë operime, problemet e tyre. Por si të pritën kur vajte për herë të parë? Besoj ti ja ke shpjeguar me detaje situatën, ata të kanë mirëkuptuar më pas. Mami, nga që mami im i dinte pak a shumë gjithmonë problemet e mia, domethënë që nuk është se dhe, kur vajta, nuk, nuk më larguan keq, më, më afruan, nuk, nuk donin që ta bënim si bisedë fare, ndodhi ça ndodhi, shiko të ecë përpara, rrit fëmijët, mbledh fëmijët, këto. E anashkaluan. E qartë. Dhe ata sot janë mbështetja jote më e madhe. Po. E dashur, u bën disa vite që je vetëm me djalin. Si është për ty jeta tani? E, të në vërtetë unë kam gati 2 vjet që kam krijuar një, një lidhje. E, normal, jeta do vazhdojë dhe është normale kjo gjë. Bashkëjetojmë për momentin, gjërat janë shumë shumë mirë tani. Kam patur probleme në fillim, domethënë se kudo që punoja me me vete. Çunin, se s'kisha ku ta lija, detyrohesha i paguaja një grua, një dado që ta mbante. Partneri i ri është shqiptar apo shtetas grek? Shqiptar, shqiptar po. Ndihesh e lumtur, besoj, e dashuruar. Ja. Dhe më vjen mirë, sinqerisht, që je e lumtur. Dukesh nga sytë të qeshin sytë. Vajza si e ka pritur? E nuk e ka problem. Nuk nuk më nuk më donte të më gjykonte, nuk jo jo, nuk e ka problem. Vjen dhe këtu e takon, kur vjen se goca ime jeton jashtë shtetit tani, jeton në Gjermani. Ah, Edhe sa. Ëm, nuk nuk është se më gjykoi apo qysh, ja jo mirë. Prandaj djali, tani e kuptova që djali thotë pse unë kam një baba tjetër dhe motra ka një baba tjetër. Po. Se ai njeh për baba partnerin tënd të dytë. Po. Dhe mua më vjen keq që babai i tij biologjik, ai që e ka sjellë në jetë nuk interesohet më. Detyrime gjykata i ka vendosur për djalin? Po, po nuk është interesuar, jo. Fare, fare. Ti kontaktet me atë i ke zero sot? E, po, zero e kam, kur unë dua të them diçka për vetëm për gocën flasim më shumë kur është për të folur. Ë i bër i thot gocës që thoja asaj mos më ngacmoj, e, thoja asaj që do t'i bëj bllok, domethënë gjithmonë me ofendime. Po nuk është unë që kur jam ndarë me atë person nuk është se. Domethënë që kur kam ardhur këtu, që kam jam ngulur këtu që kam gjetur shtëpinë dhe ai ka krijuar familjen e vet, nuk kemi as edhe një kontakt. E qartë, motra, vajza dhe djali juaj mund të kenë motra dhe vëllezër nga babai. Ai ka sjellë një jetë jo, fëmijë jo. apo jo, akoma? Jo, jo, jo. E qartë. Por ke menduar që t'i drejtohesh institucioneve për detyrimin ushqimor të fëmijës? Jam drejtuar, jam drejtuar vje, sivjet në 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 nëntor kur isha në Shqipëri në dhjetor, tani po. Por çfarë Kam bërë letrat. Për çfarë shume bëhet fjalë? Sa e ka vendosur gjykata shumën në muaj? 100 euro, 100.000 lek. 100.000 lek, po, 100 euro. Por kur ti ja ke kërkuar këto, ai çfarë justifikimi të ka nxjerrë? Jo, jo, unë s'e kam kërkuar, unë s'e kam kërkuar as edhe një herë. E, se pa pa krijuar familjen e vet, ai i jepte ndonjëherë gocës, një herë në 2-3 muaj, i ndonjë 50 50 euro, apo i blinte çunit ndonjë lodër, ndonjë gjë kështu, dhe nuk nuk donte kurrë që unë t'i thosha pse s'më jep. E, në momentin që ky u, u martua, E, e parë që u largua, i thosha dy tre, i thosha gocës, që thoj babit vi ta marrë çunin, po deshi ta shikoj, po ai kthej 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 dhe thoshte ai s'është i imi, ai s'andej ai këtej, dhe unë vendosa që mos ta bezdis më për këtë çështjen e çunit. Thash do eci me me ligj. Dhe kështu kam hapur në Shqipëri. Por çfarë ka ndodhur? Po, je drejtuar. S'ka gjë, e kuptoj qartë. Je drejtuar zyrës përmbarimore që të bëjë ekzekutimin po. e vendimit të po. gjykatës që ai të pagojë detyrimin ushqimor. Është marrë po, ndonjë Ai vetë vetë ka hapur dy herë gjyqin për atësinë, edhe është e kanë rrëzuar dy herë. Pse ai ka shkuar, i është drejtuar gjykatës për të njohur atësinë e fëmijës? Të vërtetë se edhe e ka rrëzuar dy herë gjykata. E në fakt kjo është e dhimbshme për një fëmijë. Ti ke kohë që nuk ke folur me atë, por nëse do ta kishe përballë, çfarë do i thoshe atij njeriu? Ke jetuar 19 vite, të ka torturuar, të ka dhunuar dhe mbi të gjitha lëndon dhe fëmijët tani. Thotë që djali nuk është i imi dhe kjo është më e rënda. Nuk e, nuk kam çfarë t'i them, asnjë gjë. Të vazhdoj jetën e tij, asnjë gjë tjetër. Jo, e qartë që të vazhdoj jetën e tij padyshim, sepse ty s'të lidh më asgjë me atë dhe ti ke jetën tënde, por aman keni një vajzë dhe një djalë. Ndoshta për hir të djalit, se me vajzën ai ka kontaktet e mira, por e po. bija që është e madhe sot, vajza 19 vjeç, kur i thot babai për vllain e saj që nuk është i joti, besoj që dhe ajo reagon keq ndaj babait. Reagonte në fillim, kurse tani thotë shumë herë më ka thënë që mami pse nuk e pranon të bësh dhe ti atë testin që të qetësohet ai mos qetësohet, që mos të flasim më keq për ty, mos të bëj më keq për ty. Por në radhë parë kur ai hap gjyqet, unë s'kam t'i marr vesh. Mua s'ka kush, mua nuk më lajmëron njeri që ka gjyq në Shqipëri, në atë vete, unë ata di unë që ky hap gjyq. Pse kur unë hapa gjyqin në këtë për çështjen e fëmijës, ai e mori vesh, unë i tha lajmërova gocën, ose për çështjen e pasurisë që kemi në shtëpi, në Shqipëri, unë çfarë do lloj gjyqi që ndodh, unë që është për të bërë, unë lajmëroj gocën. Ai pse nuk më lajmëron mua që unë të jem prezent? Unë s'kam nga t'i marr vesh. E qartë, gjykata atij ia ka rrëzuar dy herë, më the. Ai është drejtuar dy herë po. gjykatës për të po. kërkuar këtë gjë. Por gjithsesi, nëse ai vazhdon këmbgul dhe e kërkon këtë gjë, lëre ta bëjë analizën e ADN-së dhe ta vërtetojë nëse ai ka dyshime për djalin. Unë s'kam kundërshtim, le ta bëj. Thjesht unë thash, unë nuk e di kur janë gjyqet, kur janë këto dhe nuk ndaj nuk jam prezent. Pastaj unë s'kam si të iki në Shqipëri kur ai nuk ma jep leje kalimi për të kaluar fëmijën. Po pra, se ai do t'i japi një prokurë që ti të kalosh po, kufirin. Po, e kam, e kam rrezikuar 2-3 herë unë çunin që kam kaluar kështu. Por pse, kur ja ke kërkuar, çfarë të ka thënë? Nuk po jep, se është fëmija im, thotë, gjejen me baba, gjej ta japë prokurën babai i fëmijës. E tmerrshme. Po, nuk ma jep. Por ndarjen e pasurisë e keni bërë, se më the që keni më përpara, para disa minutave më tregove që kishit punuar dhe po ndërtonit shtëpinë kur ishit të martuar. E keni po, bërë ndarjen e po. pasurisë? Jo, jemi në, në, në gjyq tani për këto gjëra. Se nuk kam bërë shumë kërkesa në ASHK dhe nuk më jepnin letrat e shtëpisë. Edhe tani Dihet them të vërtetën kam marrë letrat tamam siç ishin. Edhe më vjen mirë, më vjen mirë sepse është dhe djersa dhe mundi jot dhe ajo pasuri pas divorcit ndahet. Sigurisht që është dhe po. pjesa jote. E dashur, desha të të pyesja djali që realisht nuk e njeh babain dhe njeh partnerin e dytë, ë si ka marrëdhëniet me partnerin tënd të dytë? Janë shumë të mrekullueshme, janë shumë do e, është ky është ndaj çunit është shumë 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 mirë, shumë mirë. Nuk do të thënë bën çfarë çdo gjë që çuni kërkon, ai është prezent për çunin. Domethënë janë shumë lidhje të mira, shumë kontakte të mira kanë të dy me njëri tjetrin. Dhe kjo ty të bën të lumtur dhe të bën ta duash më shumë atë person. Thjesht e shoh ndonjëherë, mendohem, më lëndon, po s'kam çfarë të bëj. Pse lëndohesh? Lëndohesh që babai i vet biologjik nuk e njeh. Po, pse mos të interesohet ai? E, të kuptoj, të kuptoj drejt. Është një fëmijë shumë i është shumë i bukur, jo se domethënë është fëmija im, është një fëmijë shumë i, i dashur dhe nuk do doja që nuk e meriton këtë, po s'kam çfarë të bëj. Nuk e meriton. Por gjithsesi ai ka figurën tënde, ka figurën e partnerit tënd, po ju po e rrisni me shumë dashuri dhe kjo është shumë e rëndësishme për një fëmijë. Po. Por nga njerëzit e babai, gjyshja, gjyshi, halla, xhaxhallar. Jo, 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 nuk ka fare asnjë kontakt, që kur jemi ndarë asnjë, asnjë nuk është interesuar asnjë. As me vajzën nuk flasin? Me, me vajzën flasin, po. Pra, ata njohin vetëm vajzën, djalin e kanë mohuar të gjithë. Po. E kanë mohuar në këto fjalë që kanë nxjerrë, domethënë ish burri që dhe se s'është imi dhe. Se kur para se ndaheshim u bën shumë histori, domethënë shumë më dolën mua përpara me makinë, më kërcënonin, më çonin, më çanin gomat e makinës, më kishin vënë kamerë në makinë. Ka ndodhur shumë histori. E kush t'i kishte kush t'i ka bërë të gjitha këto? Nuk e di, nuk e di, nuk e di. Këtë nuk e ka nuk e kam marrë vesh asnjëherë. E di që atëherë kur ne kishim filluar po ziheshim, makina ime ishin prishur portat dhe nuk mbyllesh. Që të rrugës, kjo makina ime është 100, 100 euro porta që ta rregullosh këto çelësat janë shumë të shtrenjta këtu në Greqi. Dhe e kisha lënë nëse ta rregulloj sot, do ta rregulloj sot. Dhe kur unë jam ndarë dhe kam mbajtur domethënë çfarë llafesh thosha unë në makinë, vinin mesazh. Pra që të përgjonin, kishin vënë një përgjues në makinën tënde. Po, më vinin mesazhe, domethënë me këtë që flisja unë, më vinin mesazhe të bëre këtë, vajte këtu andej këtej. Edhe i thosha ish burrit tim, je i sigurt që s'më ke vënë kamerë ti? Jo, më thoshte ai, pse se dhe dhe ai ndonjëherë çuditej thoshte na i marrim vesh ata ku je ti. Kupton? Që vinin mesazhet, na i marrim vesh ku je ti. Dhe si e zbulove ti në makinë kamerën? E zbulova, kamera ka qenë te pasqyra e përparshme në krahun e majtë, e, ka një gominë kështu ajo pasqyra që të rregullohet kështu, po. Aty brenda ka qenë kamera dhe ka zbul, domethënë losi çuni, lëvizi çuni atë dhe ka rënë kapaku asaj dhe ka dalë kamera. Tmerr. Dhe kamera e kam edhe sot. Po unë nuk di ta as ta përdor asnjë gjë. E kam edhe sot atë. Edhe i kam çuar dhe ish këtij i burrit tim kamerë prapë te shtëpia. Kur kam qenë unë në Shqipëri, ma ka dërguar goca në tele, në fotografi dhe më ka thënë shiko mami, ë uh, ça na ka ardhur te shtëpia. Ke dyshime se kush mund t'i bëjë? Ja. Dhe thash, unë thash atëherë që vetëm ajo na na një miqtë e tij na që donin ta merrshim atë që gjetëm neve për vjedhjen që u bën shtëpi. E turpshme është e gjithë kjo situatë, por gjithsesi unë e kuptoj që ti je një grua shumë e fortë. Ke ditur të gjesh rrugën tënde, të bësh veten tënde të lumtur, djalin tënd të lumtur, kështu që ec përpara, edhe Zoti të dhëntë forcë, Qofsh e lumtur gjithmonë dhe ai djali jot u bëftë 100 vjeç. Bravo, shumë faleminderit. Dhe uroj që ai babai biologjik të ndërgjegjësohet një ditë. Inshallah, po më kanë ndodhur jashtë mase gjëra, domethënë edhe tani kur isha në Shqipëri prapë më ka rrafur policia, se vajta për të kërkuar ndihmë për të vajtur te shtëpia aty në Shqipëri, kam hapur gjyq, e kam bërë ankesë, i thonë dhe nuk më ka ardhur përgjigja fare. Por gjithsesi përderisa Ne po flasim të dyja, gjithë qëllimi është të të ndihmoj dhe për proceset gjyqësore që je në qytetin e Elbasanit, ne do flasim të dyja dhe pas kuintave për të ndihmuar. Mhm. Po. Kështu që e dashur Entel, të uroj më të mira dhe mbetemi bashkë në kontakt. Faleminderit, po. Mirupafshim zemër, mirupafshim. Mirupafshim. Mirë të dashur miq, dëgjuam historinë e Entelës ditën e sotme këtu në live me Odetën. Urojmë dhe shpresojmë të bëhet më e mira për të, por edhe për djalin 5 vjeçar. Unë ju falenderoj të gjithëve ju që qëndruat me mua deri në fund të kësaj video. Nëse dhe ju keni një histori për të denoncuar, mos hezitoni të më shkruani në numrin tim të telefonit 069 99 55 698 që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por mund të më dërgoni mesazhe edhe në rrjetet e mia sociale, në Instagram dhe në Facebook me emrin Odeta Dume Mandro dhe këto janë faqet e mia zyrtare. Ndërsa këtu lart tek fotoja ime mund të klikoni dhe të abonoheni, të bëheni pjesë e kanalit tim zyrtar këtu në YouTube, ku tashmë çdo paradite live ora 10 jam me ju. Faleminderit miq dhe takohemi nesër.